për shkak të mungesës së kuorumit. Parlamenti nisi këtë të njëjtën 40 minuta më vonë. Atëherë ka një përmbledhje ekzekutive, nuk ka ende një raport zyrtar. Që prej nisjes së seancës filluan debatet, shkaku bë rrëzimi i kërkesës së PD për mocion me debat, lidhur me gjetjet e Olafit. Ishte kreu i grupit parlamentar Gazmend Bardhi, i cili akuzoi mazhorancën se kërkojnë të mbrojnë hajdutërin. Asnjë e dhënë e shkruar në kërkesën për mocion me debat nuk është as tash e them, as aludim, siç e quajti qeveria raportin e Olafit, por është dokumenti zyrtar. Nga ana e socialistëve, shefi i deputetëve Bledi Çuçi theksoi se kërkesa nuk është rrëzuar, por shtyr. Por pikërisht në mbrojtje të interesit të fermerve dhe në përpjekjen që po bën qeveria për të zhbllokuar ato milion euro që janë dedikuar Shqipërisë, ne kemi thënë që është i parakoshëm një debat publik në parlament. Por opozitarët nuk u dorëzuan. Demokratia Ina Zhupa kërkoi një mekanizëm për të zhbllokuar 112 milion euro fonde. Dhe i keni heqë mundësinë e fondeve të Bashkimit Evropian, sepse ministren dhe ish kryetaren e AZBR-s ju e keni bërë, e keni promovuar dhe e keni bërë këshilltarët kryeministrit, që tregoi si të vazhdojmë ne dhe të vjedhin dhe zhdukin fondet e IPARD-it. Kjo solli dhe ashpërsimin e deklaratave nga ulësia e tij socialisti Erjon Braçe. I kujtoj të djathtëve se abuzimet me fondet e BE për bujqësinë i ka denoncuar më herët. Tani kush është zgjuar sot për bujqësinë, keq më vjen, po duhet flej akoma. Kush është zgjuar sot? Se modestisht kur unë çohesha këtu e flisja për bujqësinë, tallnin, më falni për shprehjen, me nderën andem ata. Kërkesa e grupit parlamentar të PD erdhi pas një hetimi të kryer nga zyra e Bashkimit Evropian kundër mashtrimeve. Në këtë hetim thuhet zyrtarisht se janë keq përdorur 33 milion euro fonde të BE-s në ndihmë të bujqësisë shqiptare. Dhe rekomandoi bllokimin e paketës së radhës prej 112 milion euro, përsa ko nuk ka masa për të garantuar mbrojtjen e interesave financiare të BE-s.